Mirë, duhet të ndalemi edhe në një reagim, duket se për seancën që po mbahet aktualisht në Kuvend, një seancë përbashkët e Komisionit të Ligjeve dhe Komisionit të Sigurisë, ku ka raportuar kreu i SPAK-e, më pas po i përgjigjet pyetjeve të deputetëve, ka reaguar kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një postim në rrjetin social Facebook, ndër të tjera Basha shkruan ata që liruan me amnisti të korruptuarit të dënuar nga SPAK dhe GKKO, po marrin në pyetje SPAK-un. Nuk bëjnë asgjë për të ndihmuar në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Përkundrazi, mbajnë bllokuar nismat ligjore të Partisë Demokratike për të ardhur në ndihmë SPAK-ut dhe BKH-s. Bëjnë sikur kërkojnë shpejtësi hetimi për korrupsionin nga SPAK, por fusin kokat poshtë tavolinave për nismat e PD-s për heqjen e imunitetit, sepse duan t'u japin kohë të largohen të korruptuarve siç bën me Arben Ametajn. Partia Demokratike qëndron e vendosur në mbështetje të SPAK dhe BKH-s nëpërmjet propozimeve dhe amendamenteve të saj. Vetëm kështu do dalë në sheshe vërteta atyre që duan vërtet drejtësi dhe hipokritëve të politikës 34 vjeçare që fshihen pas gishtit dhe në momentin e parë bëjnë gjithçka për të sabotuar punën e drejtësisë. Është ky reagimi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha.